Vit suksesshëm e ka paraqitur vitin që lan pas ushtruesja detyrës drejtoresha për kulturë, rini dhe sport, Deniza Limani, duke thënë se fal bashkëpunimit me të gjitha aktorët, ky resor ka arritur të realizojë në përpikmëri planifikimin dhe objektivat të përcjellë me rezultate konkrete. Gjatë vitit 2019 janë mbajtur qindra aktivitete kulturore, sportive dhe për rinin e Gjilanit, me një numër impresiv të qytetarëve që i kanë ndjekur nga afër. Kështu është shprehur drejtoresha Limani në konferencën për gazetar. Sa i përket tempullit të dijes, biblioteka e qytetit Fanoli në vitin 2019, Limani tha se janë regjistruar 4.433 antar të rinj. Mbi 59.000 persona kanë qenë lexues dhe shfryzues të sallave të leximit, ndërsa mbi 35.000 libra janë huazuar. Po ashtu janë promovuar 21 autor, në mesin e tyre edhe autor të huaj. Është realizuar projekti qytetari digital dhe nga Fondacioni Bonevet. Projekti i katalogut elektronik bibliotekës, janë organizuar më se 40 aktivitete kulturore, janë organizuar edhe orë letrare. Gjithashtu janë vizituar dhe udhëzuar me ndryshime të klasifikimit dhe katalogimit libret gjitha librarit dhe bibliotekat e fshatra, si Zhegër, Bresalc, Pograç, Dobërçan, Përlepnic, dhe është bërë regjistrimi invertuarit të bibliotekës si dhe mjeteve tanake. Ndërkaq për teatrin e qytetit, ajo tha se me vetë faktin që kryetari Haziri ka shpall drejtorin e këtij institucioni si drejtori vitit 2019, tregon se ka qenë një storie suksesit, duke rikonfirmuar Gjilanin si kryeqendër kulturore. Duke shtuar se në teatrin e qytetit janë dhënë mbi 120 shfaqje me një audiencë prej rreth 8500 shikues, shifër kjo që ka shënuar rekord që nga periudha e pasluftës. Është bërë organizimi i Kosovo Theater Showcase në fillim të nëntorit 2019, në të cilin kanë qenë mbi 30 artist e gazetar të huaj të kulturës në Gjilan nga gazetat botërore si CNN, BBC, të cilët vazhdimisht e kanë përcjellur dhe kanë shkruar për shfaqjet dhe punën e teatrit të Gjilanit. Sa i përket teatrit magjik të fëmijëve, ka realizuar 4 premiera të shfaqjeve, gjithashtu ka realizuar edhe 4 premiera të shfaqjeve për të rritur. Teatri i shtetit tonë ka marrë pjesë në 10 festivale të teatrit duke përfituar 5 çmime apo shpërblime për shfaqjet e teatrit si shfaqja më e mirë, aktori më i mirë, aktoria më e mirë, regjia më e mirë dhe çmimi i medjave. Gjithashtu është bërë brendimi i teatrit dhe zgjedhja e logos së re. Teatri i shtetit tonë tani më është antarësuar në rrjetin ndërkombëtar të teatrove evropiane. Ajo po ashtu tha se tashmë po rregullohet edhe juridikisht edhe statusi i aktorëve dhe punëtorëve të teatrit. Teatri Gjilanit nga viti tjetër, pas miratimit të ligjit buxhetit, do të funksionojë me nën kod buxhetor, me buxhet të ndarë, me rregullim të statusit të tij juridik e financiar dhe me kontrata të rregullta për aktorët dhe stafin teknik. Dhe gjithashtu, këtë vit për herë të parë, pas një kohe të gjatë, kemi arritur të kryejmë gjitha obligimet ndaj pagave të stafit të teatrit, duke mos lënë asnjë borxh ndaj tyre. Limani ka numruar edhe zhvillime tjera që ka ndodhur në komunë të Gjilanit në kuadër të aktiviteteve kulturore e sportive. Më rëndësishme është që rinia në vitin 2019 ka përfitu dhe që duhet potencuar është projekte për realizimin e drejta fëmijëve mes komunës së Gjilanit dhe UNICEF-it që është nënshkruar nga kryetari Azirit dhe drejtori UNICEF-it për Kosovë. Gjilani tani më është mik i fëmijëve në kuadër të programit që UNICEF ka përzgjedhur Gjilanin prej 3 komunave të Kosovës. Ky bashkëpunim mes Gjilanit do të zgjasë diku rreth 5 vite të ardhshme për të shtyrë përpara agjendën e drejta fëmijëve dhe realizimin e projekteve të fituara nga punëtoria Podium, e prej të cilëve 8 ishin projekte dhe 4 mbështeten nga UNICEF-i dhe me rekomandimin tonë mbështeten nga kryetari Azili dhe 4 projekte të tjera, të cilat do të realizohen kryesisht në përshkollat e mesme. Drejtoresha Limani ka potencuar edhe aktivitete e manifestime të shumta për nder të festave të nëntorit dhe dhjetorit, ku përveç që kanë shpërndar rreth 700 dhurata për fëmijë në qendrën Hendikos, qendrën Pema dhe për fëmijët të cilët kanë qenë të shtrirë në repartet e spitalit regional, ka patur edhe koncerte për fëmijë dhe të rritur. Koncertet festive, ku si qendra Dancing House me drejtoreshën Naskja Amite, Mollkuqet me drejtoreshën Arta Hazire, Zoshtë e shtetit me profesorin e minjor Burim Demiri dhe është realizuar një mega koncert nga nxënësit e korit të shkollës së muzikës në teatrin e shtetit me drejtorin Kushtrim Jakupe. Kalendari aktiviteteve festive ka përfunduar me dy koncerte tjera për të rritur me ansamblin Gjilani që është realizuar me 30 dhjetor në teatrin e shtetit dhe koncertin Festive Rock Fest që është mirëpritur nga Trin e cili u realizua në sheshin e shtetit.
Në fund ushtruesja detyrës, drejtoresha Deniza Limani ka thënë se ky dikaster është në vazhdim aktiviteteve, duke e bërë planifikimin e vitit kalendarik të 2020-s, ridizajnimin e thirrjeve publike, gjersa ka theksuar se manifestimi mbarkombëtar Flaka janari 2020 pritet të filloj me datën 10 të këti muaji, ku do të ketë 4 shtyllat e përmbushura në kuadër të këti manifestimi tashmë tradicional për komunën e Gjilanit, mbar Kosovën dhe Mëgjerë.